shkollat ovale të radios që të krijojnë, të japin edhe ato fantazinë, sikurse të japin është në zi, është në erë, dhe është në ato ditë eleksione ose në ato ditë për autorin, për jetën e tij, po kur e kemi konkretisht autorin mes nesh, besoj profesor mirë se na erdhe. Mirë se ju gjeta dhe shumë faleminderit. Falenderoj edhe përgjegjësin e departamentit Kina Zbashku, po kena edhe zëvendës dekanin e gjuhëve të huaja, edhe përgjegjësin e departamentit të gjuhëve të huaja. Kena bashkuar edhe profesor Arbeni pak më vonë po vjen. Besoj se këtë vite krijimtari artistike, 73 vite jetë, 74 tituj. Sekundë sa po gjejmë edhe postin. Po duhet të pika, studimet letrare, kontributi që keni dhënë për shumë Dhe paqe suksese për ju faleminderit edhe profesoreshat i falenderoj sepse në studim në të banka dhe kam qenë në vitin e tretë. Kisha potu atëherë në revistën Fatosi dhe Pionieri, i mblodha, i çova në Tiranë. Me lejoni kështu nga ana figurative, e kam marrë dhe t'ju tregoj se e kam. Libri është ky. Fillimisht, ky libër ka një histori tjetër, ndodhur, u zvoglu formati, i ikën ngjyrat si duket edhe dhe unë e kam të çmueshëm, si që përsërita, sepse Ronisa mësues. Një herë në 2-3 vjet botoja nga një libër. Bëj ca kuriozitete se ndoshta s'keni për t'i njohur kurrë. Këtu një tha që jam filani nga Shkodra, përkohësisht banoj.